Kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti sot në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shkup është atakuar me zyrtarin e lartë amerikan Charles Kupchan, drejtor për çështje europiane në Këshillin e Sigurisë Kombëtare pranë shtëpisë së bardhë. Ahmeti dhe Kupchan kanë diskutuar për situatën në Maqedoni, zhvillimet në rajon dhe patjetër sueshmërinë e integrimit euroatlantik. Lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim njoftoi drejtorin Kupchan mbi zhvillimet e fundit politike në Maqedoni, si dhe angazhimin e Bashkimit Demokratik për Integrim për rikthimin e paqes, stabilitetit, sigurisë si dhe perspektiva se integrimit euroatlantik si alternative vetme për vendi dhe rajonin. Kriza në vend përmbyllet vetëm nëpërmjet mbajtjes së zgjedhjeve gjithëpërfshirëse të besueshme dhe demokratike. Prandaj edhe Ahmeti beson që vlerësimi në fund të muajit të gusht në lidhje me përmbushjen e kushteve për mbajtjen e zgjedhjeve do të jetë pozitiv. Detyrë prioritare e qeverisë pas zgjedhjeve do të jetë reforma sistemore, marrëdhëniet ndërtetnike, zhvillimi ekonomik dhe zgjidhja e çështjeve të hapura me fqinjet, që do të mundësonin integrimin e menjëhershëm në NATO dhe hapjen e bisedimeve për aderim në Bashkimin Evropian. Bashkëbiseduesit gjithashtu diskutuan edhe rreth zbatimit të marrëveshjes së orit. Me që rast Ahmeti foli për përdorimin zyrtar të gjuhës Shqipe, në përputhje me kushtetutën si dhe avancimin e mëtejm të përfaqësimit të drejtë dhe adekuat.